Policia ka arrestuar 18 tifos pas incidentit të mbrëmjes së djeshme në ndeshjen e handbollit mes ekipit Vardar 1961 dhe Eurofarm Pelister. Në fillim të ndeshjes kishte gjuajtje të sendeve në teren, ndërsa më pas dhe përleshje mes grupeve. Ndërkaq për rastin në fjalë është njoftuar dhe prokuroria. Është njoftuar prokurori publik dhe po ndërmerren masa dhe aktivitete shtesë për zbardhjen e rastit sipas ligjit për parandalimin e dhunës në garat sportive, thon nga Ministria e Punëve të Brendshme. Jo zyrtarisht mësohet se të arestuarit i përkasin dy tifo grupeve, çkembarëve dhe komitëve.